atmosfera shumë e mirë, Klopovës ka shumë mirë për ndjetë letarët, kemi pushuar pak fizikisht dhe psikikisht, e dim se jemi ngarkuar nga i orari shpesh në ndeshjeve që kemi pas gjatë kampionatit, shpresoj që të vazhdojmë aty ku e lëmë. Skopje, edhe pse është në vend të fundit, faktikisht i pari me të fundit do luajn, por është edhe një duel interesant që është dy ekipet që nuk kanë humbur në pranverë, vetmet. Po, ato kanë një ecuri shumë të mirë këtë gjithë në kampionatin pranveror. Mirë edhe dim se në ndeshet si vendas ato janë shumë të rrezikshëm, janë shumë luajnë shumë mirë taktikisht. Mirë po ne i dim sa kontorën e dim se vetëm 3 pikë në kryen punë dhe shkojnë për fitore, por nuk do të jetë asë patë ndeshe e letë. Shkëndia 66 gola ka shënuar, ka sulin më të mirë ligë, ndërkohë edhe pse fundit Skopje është ekipi 4 në kampionat që ka pranuar më pak gola. Do jetë kjo një sfidë e re në një teren që nuk dhuron as shumë kushte për lojë. Thash Skopje është një ekip, sidomos i vendas është një ekip shumë i rëndë që thyhet shumë rënd. Nuk humb shumë lehtë në shtëpi. Kanë marrë disa rezultate befasuese këtë kampionat. Për atë duhet jemi të vëmendshëm dhe të shfrytëzojmë çdo rast që na jepet. Gjithsesi, e përsia e madhe në renditje, i jep ekipit një liri që me më shumë vetbesim të luajë pa presion. Normal, është një lehtësim për ne. Psikikisht kisha thënë, mirë po nuk do të thotë se çdo ndeshje do të jetë aq e lehtë deri në fund, duhet jemi të përgatitur, domethënë të presim më të vështirën dhe të japim më të mirë.